Nisi me Kurtin apo me Livaj? Me Kurtin po nisi. Po mu më pëlqen për shembull që është atletar idealist, është njëri tregon lidership, tin mi bin njerëzit. Këto i ka Për pika qenë siguri, po do për qenë siguri, adi një është rahatën, për veti, unë i kom këshyrë lajmet veç për shka kuriozitetit, të mu konë në rrjedha, jo pse mu ka dosh mi këshyrë se jëm tut në isen. Do me thonë, jëm një shumë i sigurt me ta. Pik dopt? Të flajsha, bilo harrojsha musu, flajsha ka 36 dorë. Okej, tash, këtë e pate si një moment Zoti Hamza më pëlqen se njëri... Pik dopt ta ka Kurti? Po, ka pik dopt. Puje? Nga njëherë është më rigjit se sa duhet. Është e kuptueshme që dush të jesh rigjit, po nga njëherë din me të pru. Qaj është pike dopt edhe din mu bu pak inaqur si fëmija. Edhe që ajo është një pikë e cila mundet me qenë në disavantash në politikë. Edhe një jetë përdeshme, po edhe në politikë. Hamza? Më pëlqen se o njëri pozitiv o shumë i sjellshëm. Nuk menoj që është njëri që nuk i kupton financat, po pi nëndërson votusin e vetë. Adhen nuk pi respekton duke premtuar gjëra që një ekonomist me një dije mesatare e din që ajo që ka përthot Zoti Hamza nuk përkon në realitetin. Po premton gjëra që zbëhen, pike fort është respekti me sjellja për qasja. Hajtë si votusi jam ju s'dini kur që qatë ju thëmë mëne ju besani. Adin? Zoti Abdigjiku, si që dini, unë kam lëbuar shumë që Zoti Abdigjiku të bëhet... Shumë, edhe nuk e qeni vetmi. Jo, s'kom qeni vetmi, edhe shumë, jo vetëm unë, por shumë të tjerë kemi besuar që ky është zgjidhja më e mirë për ta udhëhequr LDK-n. A i ke rënë pishman? I kom rënë pishman, po në anën tjetër këta s'kan ma të mirë se ky, LDK-ja. Kanë me zgjidhë. Në ashta përparim rama, po tjetër ta s'kan. Si pas ke rënë pishman, okej. Po i kom rënë si kom rënë. Pika e dopt? Apo pika e dopt? Po. Unë i përmena dhe ishta është pika e dopt, da. E pika e fort?